Këtë nuk e bën dot që ta gjej dot një komision. Në rast se ky për 15 minuta, në rast se ky individ do ketë 3-4 shkelje, ju e keni parë statistikën, kemi gati 700 regjistrime për humbje të gjithë pikëve të leje drejtimit dhe kanë fituar vetëm 80. Po 780 po. Po 780 është e frikshme, është më duket se 12% shifra fitare. Çfarë ka ndodhur? Sepse është pa kompromis testi kur ke humbur pikët. Pra kur ke humbur pikët, do shkosh në autoshkollë, do vish dhe ke teori praktik. Dhe ne këtu po shohim tani cualitetin e shoferëve tanë në gjithë historinë tonë, se këtu janë të gjitha moshave, kupton? Dhe e rëndësishme është pra që dolën në rrugë, nuk patë edukatën e mirë që ta vlerësosh të si një privilegj që të është dhënë dhe të jesh i sjellshëm me të gjithë. Do paguash autoshkollën prap, do vonohesh.